isso legal, é dar um negócio legal. Você se maca, se campuchou, tinha uma missa de arte, tinha uma data missa de arte, dele só. Tinha filó e não era está. Não, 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 Sepse studime, po kjo është e kejë, s'kemi informacion. Kurator me kështë atë nëndës, qëndra sezmologike, e cilë të forcuar shumë, për me ndimin tim. Të më thënë, ajo ndështë këputu nga institutit, jo është kënë cërë, do tjetë, është e pare që ju lejme në përgjëgjë. Ata këshim bërë një studim dhe kërkime, duke parë gjithë i sfandikme në tërmedeve, që tërmedë si 79-ës, që ishte me i fosë të në teritorin tonë mund të bjerë në një periud 35-20 vjeqare, mund të përsëritë. Aha, shumë, të fa. Në këtë fa. Ja, ti të jo. Që jo nesër. Nesër, jo si kataklizmëra. Nasë një mërë. Jo, e aferën në të sen. Në këtë periud, në këtë periud. Dhe fa kishtë. Jo se e prisin kuptimin në sotë me anë. Jo, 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 nasë një mërë. Dhe kishte, ka 4 vjetë në gjithë kjo rajon njën, që është gjithë me zdevë, është rajon si zdevë. Që ka filluar Portugali, Spanjë, Francë, Itali, Turqi, Greqi, të vitë të vitë vitë dhe të neve. Nështë ja sa orën e së ditën, së të lega, a i ku të lega, leje së merë, shfrim, kur i vjen që ka për shfrim. Po unë nuk kam pasur shumë, jo për shumë, së kam pasur zë farë mëse të ndjekë, edhe unë merë, kam marrë kështu këto raporit të marrë, se nuk i shofë të fare. Po s'ka, janë dhe teknike, s'mu të shkuar. Jo, po këto tendat televizive, por më rarë në sy që shkruen për ju. Pa. Edhe që keni bërë një punë madhe për të qetësuar njerëzit. Kam qetësuar, dhe ne kam s'kam që dalë televizion. Jo, absolutisht, po kam dalë vetëm për këtë se e pash që u qetësuar njerëzit. Se më bush me shalatane, me delirante, me njerëzit. Me sa të bush, unë kam dhe një qetësuar tjetër të shpi. Sa i kam qetësuar sa kam mundur njerëzit. Kam shkuar pa funësish në për objekte, në për shkolla, bide sot dhe shkojnë janë fikas edhe në mullet, po nga që kishim të takimin bashkë, një ta shkëllive, si të shko shikoj e veti të para shko, dhe hajde më revezi në 7 në vjetë të shkëm të shikoj. Si është ponë, se nëse kam një simpozion dhe kontante në përbizot. Po unë kam një shqecim tjetër të shikë, se mirë, iku kjo e para. Aj sa u shpëtu në shpëtu, në ta që iku, si kërë i dotë, mara dhe po. Ta është njerëzit u strahuar, u futon. Mirë keq, po u futon. Edhe nuk janë për qadrë, në mund të keqë shumë pangë për qadrë. Të shi fillon kjo ekspertiza, unë këtu e kam shumë e ramë të ekspertiza, sepse nuk ka mundësi një grup, një institut që është i ndërtimit, ti mbuloj të gjithë, është e pa mundë. Jo, jo, po s'ka shumë. Pra ndaj në kejë marrë gjithë ta instruktorë është huaj, se përshë... Të shi, një ras konkret, shko një huaj të godina skandja, vete një si avendore me specialisti që ka dhe i vëshirit. Është kryo një panikë. Dhe shkrijuar, unë mendoj që ndoshtë mund të jeni një mundësi. Shkoj, jo, ka një gjë. Pa. Sepse ka i dalim që do të bërë, ndoshtë këtu ka qënë, sepse të huajt, ne i kemi kërkuar vetëm në thonë, mbanë struktura së basu. Pa, pa. Por që shiritit vjetë, deri ku të riparohet du të vëndë, sepse bie një larë qoftë një copë suvara, edhe vret një fmi, të gosë një fmi, larë qoftë me kaqë për, ose një shkallë, të themi, që kërkon një riparim, një gjithë, që prandaj janë të shqita që vjenë, por ajo që unë doja fakt, t'ju kërkoja, ne që vjenë janë azhuar në këtë dhe, nëse shohë dhe ju karinuar kjo... Ja, edhe me kështu më thotë gjithë, s'kam dërshuar fare, me njerë që më kam parë dhe të vidit. Ndoj që do ishte shumë pozitive në qëse ne do t'ju, një qëse ju dhëna, do në ofronit të ndihmë për pjesën e po bëjmë një paket, do nëse të është të thjesht, standartesht, të riparit. Dhe për të, dhe duham që t'i supervizionim dhe në ato raste kur kompanit duhet të marrin për sipër që të riparojnë dëmët që kanë krijuar, gjithsesi ne do të supervizionojmë vetë. Po, shumë mirë. Dhe nëse do të ndihmojnë të proces,
jemi një burim sigurie më shumë kjo, për njerëzit, jo se... Kjo pa tjetër, këtë pa tjetër që dëmë që është qofë në elementet strukturore që mund të ketë në një farë dëmëtime, po që s'ka gjithë që si parate, vetëm në rrasën kërë i simbantare. Ne do në gjeja që ne kemi vendosur është që aty ku elementet strukturore janë të dëmëtuar, ne nuk dhe të jemi në procesit të regullimit, sepse nuk... Jo, po të ketë dëmëtim të vogël shka të rëpër. E ti, po pravë do dhe ne do të jirim... Mirë. Do të shukojmë, po për njësisht linja është që ku është shpejt struktura... Të mos ikë, po që të jemi të qenë, dhe hoshtë. Ta shkë, për këto të tjerët, nuk janë në masat në gjinë një shumë shumë të tjetët, që të shumë nuk kam një problem, do të thonë do të ja bëmi gati, se zba. Po unë kam edhe një, dhe përsa në duhet pa tjetër, mendoj unë, sepse e kalot të vetë në parë dhe të ashtë i po shqetsojnë, jam panikosu më keqë nga kjo se u tonë që është e pabanushme. Në fakt, të thua që është e pabanushme dhe thotë që ti do t'i vësh dinamitin. Jo, e pabanushme e përkosisht. Përkosisht, atëre duhet të qarruar njerëzit që është përkosisht, e para. Dhe e dyta mund të jetë, asfalt mund të mund mos i dhe sakt, sepse djemë dhe vajze që kanë shkuar të bëjmë, nuk kam asë një gjë për këta, se janë të rinjë. Qiko është më shumë, e disi është më shumë ajo t'i frytë, edhe unë në fakt nuk i kam një sistuar, sepse më thadë i desin edhe një njërë, i frytë dhe kosti ta që, se i fakt ndjegja nga qulli ka qenë shumë të mëshme, në vitat të degur. Që që për pas maksimumin, në mas, asë një diskutim, të del një plagoset, një bje, një copë su vasë, nuk ka më shumë se ka qenë. Me gjitha të ne do të dojmë të relaksojmë. Unë mendoj, kjo është vetë mendimi imë, ju e di një vetë vendosni, që në këto ekipe që shkojt, angazhojnë në inxinjere që janë në shumë përvoj. Që ka kaluar situata shumë të vështirë, se ka shumë nga të inxhinierë që janë gati t'japin në fundë. I kemi ftuar të gjithë, tash në qoftë se juve na ndihmoni me kuptimin që nëse juve keni parasysh ti kë konkretisht që mund të na ketë shpëtuar. Jo, por do një që mund të na ketë shpëtuar për ftuar, ju është emisar. Do të thonë ata do të jenë patjetër në ekipe që bëjnë të vështirë. Ju thoni që mund ta relaksojmë pak këtë pabanueshmërinë. Po, unë them që kam qenë shumë vjetë. Në shumë objekte, isha në një, par dje, edhe pas me e shkuan në ekipi dhe i bunë shirin, nuk do futeni se është pabanushme. Ta shi ati kishe vërtet qarit madhe, pa ajo qarit riparojt me njerë. Riparojt me njerë. Edhe ajo pjesa e bile i kemi vratin, edhe brigadë, do më thënë, firme që merit me këto, dhe me teknika shumë moderne, që bënë me njerë dhe janë shumë të sigurë. Kështu që unë thënë, në këtë drejtim duhet të patej, se kur është një inxinjer me shumë përvoj, nuk të rëmërë një fisur e mërë. Nuk është gjë, unë ja kam shpeguar banorëve dhe ata shqyqyrë që në thej se ne kemi frikë të futëm i të flemë e kalamajtërinë, unë e thë shumë vazhdo një jetë normale, kjo do të bëni vetë. Këtu do të menjë se zvonë ata që të bëjë riparimin e murit. Nuk mund të rini se s'ka, tërmeta që s'ka njerë, për një periud. Paktën disa veçare të këtyrë, të ashtë janë pas goditit e vogla, ato s'i ndihën fare, godina nuk i ndihën, absolutisht. Kurse e dyre që kam ut, me qënë sa malat këtë mundësi, do për këte kam shumë erak, se është bërë shumë panikë dhe është shumë keqë. Njerëzit po të kërë panikë dhe pas siguri, nuk janë asë për punë asë për gjë. Nuk janë asë për punë asë për gjë. Dhe e dyta, ne si Akademi Shqiptare Arteve dhe Shkencave, jemi një bashkim bulletar, shkencëtarësh, pa asnjë pagesë, jemi bulletar. Dhe shqetësojmë për të gjitha problemet që na duken ne që janë shqetësuese për vendin, bëjmë forumet edhe që janë zgjedhin konkluzione nga forumet i kemi quan në instancat që e kanë të drejtë të veprojnë, se ne vetëm mund e kemi, s'kemi gjithë tjetër. Vjetë e bëmë një forum për shqivim në qëndrushum të bandit dhe kishim përcaktuar 5 drejtime se si mund të bëhe shkjo. Edhe e për unë nuk e di ku ti karën në dorë këtu në Kryeministri, ne që s'ka në qëtë shqishtë është problemi për këta, po ne unë blodhëm shumë të shqetësuar nga kjo situatë dhe menduam që javën që vjen të bëjmë një platformë si duhet të organizojë ndërtimi se këtu në këtë katra urë. Kishte tërmeti kishte isën e vetë, pa titër. Po një pjesë e madhe ishte për shkak të gabimeve që kemi bërë në gjithë procesin, në gjithë hapat e aktivit. Dhe të bëjmë një propozim si mendojmë ne që duhet në të ardhmen, jo të shikësi, tash s'kemi një merrim me këtë punë, tash do të rregullojmë gjitha dëmet që na ka bërë tërmeti, por të ecim në platformë që si do të organizojmë ndërtimin, se do bëni një të shiqë ndër të reja,
e dëgjova, do ndërtonë, se që ndërtonë e japanin, në në fi, kanë fikon, të të zhvillon një qka, edhe, do këtë një regullë të rria, po do vazhdojnë ashtu si që kemi pasur. Që do të tuë? Se kemi pasur ca problemi që e shkelur, që nga procesi i planifikimit që bëhet kuturu, planifikimit për kishu, që nga zgjidhët të mbane që së bëjtë regullëta, që nga fakti që meren me logaritet konstruktive është aji që siguron bëjtën e njerë, njerë, kjo arkitekti, arkitekti është artist, dhe e kryon bëjtën, aji është autori. Por, aji që siguron bëjtën e njerë, kjo është arkitekti, është inxinjer. Shiko, ka një gjë që duhet, me sa po shumë, në gjithë që kam parë të, sepse i kam kërkuar në mjabë, në gjithë godinat që i nëzjerim për të shumë. Tani, janë tre kategori. Pa. Me sa kam parë. Pa, pa. Një kategori është godinat shumë vjetra individuale. A të përgjallë? Që janë shpi fshati të... edhe që mund dhe dhe shumë të fara. Pa, pa. Një kategori janë godinat e viteve 7-10, të vjetë ato në punë dhe tare. Pa. Ato e ndërtuar dhe gjatë, pa. Pjesë e malë. Kategoria që i takon periudës në basë në vjetës është ose godina të ndërtuar në fëmën të në vjetë, në individ, pa nga kompanjë, jo nga subjekte... Pa për rritë, pa gjithar, pa fotja. Si që ishte njëri atje që me telat e bunkerve që se bërë strukturë. Pa, pa. Dhe plus të rënduar apastaj me kate abuzivësi. Edhe plus me heqjet të elementet e strukturë. Sepse deri tani të pashtën dhe janë disa godina të ndërtuar nga kompani, pa, që janë edhe ato të viteve të vitit çajta. Si dhe fakti që ishtë këto godina të reja, kanë bajtu shumë forë. Shumë. Edhe ato që kanë muare të çare, që të qare, ajo që kanë bërë këta, ajo që kanë bërë këta, ishe pa fanë që të të unë ishala, ishala i shofim në gjithë për para drejtsis këta, sepse ishe pa faqme që strukturën e kanë bërë shumë forë, se kanë pas frikë, të strukturën kanë pas përgjeshmëri. Këtë muret kanë figurë, kanë bërë gjëra qesharake, nga pa i bërë zmenin të mamë dhe muret... Pa, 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 ka një kur. Kështu që në këtë pik, këto janë tipologjitë. Kështu që ne, natyri, dhe ka dhe një tjetë që unë ne kam kërkuar, kam kërkuar, dhe për tani besoj që se do ketë më përmështime, janë dy gjëra. E para njerë që cënimi i lejes dërtimit, duhet të dënohet shumë. Pa. Nuk mund tjetë cënimi i lejes dërtimit, një vepër penale në Shqipëri që e kemi futur ne si vepër penale dhe nuk është dënuar asnjë lidhje me sot. S'ka një. S'ka. Një. Është dënuar për cënim të lezëve. S'ka një. Shkojnë në gjykatë, edhe aty pastaj paguajnë lekat e PÇK-ja dhe marrin. E dyta, arkitekti dhe inxhinieri konstruktor. Duhet bëhen persona përgjegjës që në momentin kur investitori të vjerë dhe thotë më bëj mashtota një këtu jashtë lejes, ti zuta përbash. Dhe në momentin kur ti shikon që a i merë një arkitekt tjetra apo një gjinë e gjithë, ti duhet të nësosh. Për ndryshe të duhet ti, duhet arkitekt dhe të gjithë bodën, janë përgjegjës të këfirma e fundit. Po, po, këtu është projekti që unë kam konceptuar dhe përcirën është në leja. Për ndryshe nuk e merë kur. Asus. Nuk e merë kur. Asus, normal. Që aty du t'a rëndojmë shumë për këtë pjesë, dhe për kësaj du t'bërë dhe një pastrim me këto licenca, me këto historia përgjizime, me përgjizime. Unë të gjithë, me këto licenca neve e kemi zgjidhe shumë, shumë të thjesht, se ne kemi një vit e sa që i kemi dërguar, kemi punuar shumë, se kështu e ka gjithë bota. Licenca tuk e jep ministrije, jep urdhër inxinjerës, po, si që jep njëtësia, po edhe urdhër arkitektëve. Dhe ne kemi bërë drafti, ne kemi dërguar, nuk e diku ka gjesur. Ne, shiko, ne po, këtë... Ne duhet ta miratojnë që ne të këtë e kemi diskutuar pa, që në... Që me projektin e... Që me programin reformën e deregullimit dhe faktikisht do në komplet koincident me Ministren e Infrastrukturës dhe Energjisë, ku pa të më bërë një takim në kuadrën e tyre masave të reja për lecimin licencave, po diskutonin pikërisht të që licencat për arkitekt, për inxhinier, edhe një sër lloj inxhinierësh, po, të gjitha të japin vetë urdhër. Mbaj përgjigjësuar që punë ka në shtot ministri. Ti e ministria e licencës. Ashtu, sepse atë ministri, ju e dini dhe vetë. Është e strafë, po. Që futet leku e tjera, si që mbërë. Është vetëm leku, po dhe vonë nesa, burokratësira, historira, kurse që urdhër i inxhinierë, urdhër e arkitekt, urdhër i... Edhe i mbronë intereset e tyre,
porve i jetë drejt atë dyre. A ti që i takon të bëjë atë, jetë të bëjë kushtë. Më jetë në gjithë, abili i shala, i shala në moshën tuaj, unë kam gjysmën e energjisë tuaj. Ja, më të keni më shumë. Ja, më shumë, pa, janë bateri që po konsumohen me shpejtësi në proces, kështu që. Po, ja, i karikojnë. Ma vetë është ai. Falenderoj shumë edhe do rrim në kontakt. Edhe edhe një gjë tjetër, në këtë akademinë tuaj. Po. Me titullin inxhinierëve, do doja shumë mbase sepse ne ngrupuam ta bëni me këta inxhinierët të huaj, por nuk e kanë në praktik atë gjë. Edhe thamë jam një suporti për të bërë një konferencë publike. Po. Që të ekspozojmë rast. Edhe ju tjetër tjetër të fisën tonë, shiko, këj balat duket sigur është pa shpres, për s'ka si gjithë. Ka shumë rëndësi. Ose këj balat, ose... Konferencë dhe jo, që ti... Që bëhet video dhe t'u jetë dhe gjithë. Me imajin, me imajin. Se jo ka shumë. Pra, në këtë aspekt edhe ju vetë mund blidhin disa... Ne kemi ato dokumentat tona dhe ju mund bëni disë një dokumentacion të duke në shkuar. Ja kjo fasad, ja kjo hyrje, ja kjo shkall, kjo s'ka problem, kjo ka problem. Që ti letësoj njërë zë letësimi është... Kam bepë sa më shpejt. Ne jemë që vjendë të vjenë, ja dokumentit si mendojmë ne që duhet të funksionoj. A të pa tjetë, po e së shtaninë këtë momentë. Jo nuk është, po duha vjenë njërë dhe ndërkaj të pregatisim. Ta pregatisim të si konferencë, të gjërë, të vjenë kushtë të dojë. Për turbin ti më të malë në një ofrova kafe, për duhet t'ikin... E ti më ofroj... Ok, për me vali, se më të nëmonë parlament dhe duhet t'ikin... Jo, jo, më ofroj shumë vetë kafe, kam pyrë tredje. Në Kruj, se duhet shumë që edhe pjesën e Kalas Kruj ose... Shumë është kapsuar gjë Kalaja? Jo, nuk kapsuar gjë. Ajo ka arforim shumë të posë. Nuk kapsuar gjë, po duhet shumë Kalan, se që ka në disa mure... E plus dhe të shumë që s'kam qënë Kruj, s'kam mund të jemi. Shumë faleminderit. Edhe unë kam posën, po mbresim ti për vakt. Sa mirë. Unë vjen në darkë në orën 11:30, me zi kam gënë një supë, shpejt e shpejt një nga fa nuk të lë, unë tha pa. Qa supe ku ka... Pa një supë ati e shpejt e shpejt se po mbim në brezat. Edhe kur se kam vërë, pa mbim në orën 9, në 8, para se shkoj në emision, thash më varuan baterit. Me bëj një supë shpejt e shpejt, që shkova. Shumë faleminderit, shumë respekte, gjithë të mirat, shumë mirënjohje, shumë nderim. Do shikojmë shpejt. Po, patjetër. Shumë faleminderit. Edhe fund të mbar. Ju falem. Dhe paçi fuqi. Faleminderit.